Rruga e sukseset në firjen Allahu të së vëgjel duhet të realizohet me tri gjera. E para, nuk mundet me qenë një umet islami përparun, as individualisht, as në grup, në qovë se nuk e kanë përpaz njëtër e tyre, në mendjet e tyre, në pasurin e tyre, sistemin e arsimit. Pra baza e qdo suksesi është sistemi arsimit. Dhe nuk kanë do një ideologi, nuk kanë do një fej, nuk kanë do një legislacion që thret në kërkimin e dituris, që thret në zhvillimin e dituris, që thot që sadaka me e lartë është sadaka në dajnë zanzave dhe talejve dhe që mësojnë për tine në Allah të zogëgjët, se sa tine islam. Dhe argumentet janë shumë ta, prej 6236 ajeteve, fjalla e parë që ka sprit dhe i prim këtyre 6236 ajeteve, është fjalla e të rapis një rapik e ledhi khalë. Letëzo, mësës të kjo me emri me Zotit të ndicili kërë i shërë. Si kur të në rafa Allahu Azzahu e Gjeneve, se këj liber që jo këmë sprit, është liber i letinë. Dhe satën fjalla Kur'an, rjedhë nga ullja Mahtëru, liber që duhet të re-letëzohet. Allahu thëtë, jërfa'i lëhu lëthina amanu minkum, o lëthina u të l'ilme të rëgjët. Une, ka me ingrit në gradat e larta, ata që mbesoj mu. Amo, është një grup tjetër që është i veçan, ka me ingrit në gradat edhe më të larta, ata që mbesoj mu, po edhe që e kërkojnë të turin. E juve bura, Allahu Azza wa Jalla, ju ka veçu, sepse, Pejgamberi Alayhissalam ka thonë: "Men selaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Kush e merr rrugën e diturisë për hatër të Zotit. Kto ligjërata që jemi të bësën dhe këto, a i hindi ku i në gjepë të shka, a i shtohet rruga, a? Jo, ju kene anë për hirtë Allah të zohet.